Përshëndetje për gjithë shikues, përshëndetjet Maqedoninë, përshëndetje Shqipërinë, përshëndetje Kosovën, Malin e Zi, gjithë dhe gjithë që po na ndiqni. A jeni të u kënaqë ju një herë mysafirët e mi? Unë edhe një herë du t'ju falemenderoj gjithë dhe ju që keni ardhur, se ju gjithë e keni tregu atë dashurinë dhe respektin që keni për mu, ju dua shumë dhe ju falimderit shumë. Atëherë, Preshevën, nuk e harojmë edhe Preshevën, pa tjetër. Bigi, Bigi. Okej. Unë këtu prej mrapa po ndërhy, e kom një surprizë, faktikisht e kemi një surprizë për ty. Okej. Se ti zakonisht je mësu me bo surpriza, kurse unë mrapa skenës këtu bashkë me ekipin e kena një surprizë për ty. Surprizë, inshalla gjarpën nuk më bjenë prapë. Jo, jo, gjarpën joveq e kini njeri për zemër i cili këta një këto momente fletë për ty. E shohim bashkë. Mirëmbrëma Bigi, mirëmbrëma koleg të ndëruar. Kjo është Puki, unë jam Bertani, si jeni ajni mirë, unë mirë jam. Shumë kam qef t'jem aty sonte me juve, po për shkak të punës dhe do obligime që i kam këtu në Stambull, s'mujta me ardhë, por erdhëm me një ide që unë kisha shumë qef, t'juroj një vit shumë të mirë, me shumë dashuri, me shumë lumturi, me shumë gëzim, me shnet, me shumë muzikë, ta kaloni këtë vit, edhe dhe ishte t'ju tregoj në fakt sepse kaloj shumë kohë që pak u largova nga skenën shqiptare, por qashtu në qoj valla jeta, qka me bo, ama për kohë shkurt kam një surpriz edhe besoj që do rikthem me një këngë shumë të mirë para juve. Ama për sonte t'ju tregoj sepse akoma ju dua edhe nuk ju kam haruar. Nëse doni, hajde një bashkë, të kënojmë. E akoma të du, flak po më dhe mu, zemra lotë nuk i kon, ti më ke haru, sa më ke lëndu, që me tjetri në shkon, e akoma të du, flak po më del mu, zemra lotën pikon, ti më ke haru, sa më ke rëndu, që me tjetri në shkon. Pallë në sa më mirë, ju pusë të gjithë fa aty, na që më nison të. Lavi, jë vetëm shumë i poshtër edhe gjithë staf i ekipi i televizionit 21, a betëm që të kaj, kaj, të asko që... Atër përshëndesim gjithë një darë rokitje për Bertana Stafnin, i cili ka arrit shumë suksese në Turqi, ka luit në për seriale, ta shka bë një projekt 3 sërisht, unë eftova që të vjen këtu, po për shkak serialeve nuk mundi tjetë këtu. E vlatë, du edhe une, nuk të kom haru, akoma të du. Atëherë une, t'i fshik të lotët e mija, vazhdojmë me blokun e kangve, se me emocionohë, me s'mojë.